Me neve është Albana Asllani, mirë se na erdhe Albana. Mirë se u gjeta. Albana, përshëndetje, mirë se erdhe në emisionin WAZZUP. Mirë se u gjeta. Atëherë me që jemi në prag të festave të 7 dhe 8 marsit, po besoj që janë festat më të dashtuna edhe më të ëmbla të këtij muaji, edhe pse për mua është një tjetër edhe më e ëmbël se kam ditëlindjen. Urime. Faleminderit. Po, domethënë nesër, faleminderit. Edhe pse kemi kohë pak deri te urimet. Nesër është 7 marsi, po besoj që sot në gjitha shkollat veç që është mbajt ajo lloj ceremonie nëse muj me qujt për festën e 7 marsit. Na trego pak për këtë zanafillën e festës së ditës së mësuesit. Zanafilla e festës së 7 marsit është qysh në vitin 1887, pikërisht me 7 mars kur u hap edhe shkolla e parë shqipe në Korçë, me drejtues Pandeli Sotirin, ku dhe aty filluan shumë rilindas tanë prej vullnetit të mirë dhe dëshirës së flak të përhapin dije në popullin ton, shqiptar atëherë pas një pushtimi të gjatë Osman, dhe aty filluan me një mësonjtore atëherë është quajt që të shpërndajnë dije. Dhe kështu të gjithë rilindasit u mblodhen dhe filluan të shkruanin edhe tekste duke i shpërndar ato në tërë vendin. Mirë po Kosova nuk e gëzoi këtë fest deri në vitet e 90-ta, faktikisht kur edhe aty filluam të festonim së pari këtë fest, duke pas parasysh edhe okupimin të na serb që nuk e kishim të drejten as ta përmendim këtë fest. Edhe pse edhe okupimi të na serb nuk na lejoj, edhe atëherë i mbylli shkollat, prej vullnetit të mirë të mësuesve të atëhershëm, të cilët ishin në radhë të parë patriot, në radhë të dytë ishin njerëzit më të mirë të asaj kohe dhe ishin njerëz idealista, ata e festuan edhe në shtëpit e tyre private, ku edhe populli hapi dyert për të mësuar në ato kushte çfarë edhe ishin atëherë. Pra, që atëherë e tutje tash mas luftës edhe pe gëzojmë me pavarësinë e Kosovës, pe festojmë për çdo vit 7 marsin, jemi të lirë dhe i kujtojmë ato ditë kur edhe është hap shkolla e parë shqipe. Megjithatë, roli i mësuesit në shoqërinë tonë është bajagi i rëndësishëm. A mendon që te na respektohet mësuesi sa duhet? Kur thash edhe ma herët, mësuesi në atë kohë ka qenë i shenjtë. Ka qenë një njeri idealist, ka qenë një njeri shumë i mirë, një njeri i respektuar nga të gjithë. Ndërsa tani jam shumë konfuze nëse është i njëjti respekt për mësuesin. Mirë po edhe në anën tjetër, tash mos them thojza se cilit i vije mundësia të bëhet mësues, të shkollohet dhe të del mësues. Kurse në kohën e atëhershme me qenë mësues ka qenë një privilegj i madh. Dhe respekti gjithashtu ka qenë më i madh, them, në kohën e kaluar. Po, megjithatë, sa do pak... Mësuesi është mësues, mësuesi është i shenjtë. Mësues edhe mbetet i shenjtë, definitivisht edhe është personi i dytë pas prindit që kujdeset për nxënësit si me qenë fëmiu i tij. Edhe natyrisht nxënësat të paktën këtë ditë mundohen sa do pak qoftë një simbolike vogël me i dhuru për nder të ditës së tyre. Gjithsesi. Më trego pak çysh festohet kjo festë në institucionin ku jo punoni? Unë udhëheqi një institucion edukativ parashkollor dhe ne kemi filluar që 2 javë me kolektivin tim të përgatitemi për festë. Kemi mendu se çfarë të bëjmë nënave dhurata, ne sot edhe kemi shpërndar shumë kartolina për nënat, u kemi bërë një dhuratë sa do të vogël, bashkëpunim me fëmijët e tyre, dhe ata aq kanë qenë të emocionuar gjatë gjithë javës, sa nuk mund ta marrësh me mend, sidomos prej moshës 3 deri në 6 vjeç. Dhe ne kemi arritur që përmes lojës, përmes punës së dorës, t'ja bëjmë diferencimin e 7 dhe 8 marsit dhe t'ju transmetojmë informacione sa do pak për festën e 7 dhe 8 marsit. Ata janë munduar çdo ditë dhe kanë kërkuar nga ne mësueset që t'i bëjnë një surprizë për gjyshen, një surprizë për hallën, një për tezën dhe kanë kërkuar me çdo kush që gjithëve t'ju bëjnë nga një dhuratë. Mësueset e kopshtit tonë kanë përgatitur bashkë me fëmijët për të gjitha nënat e kopshtit sot kartolina me urime të veçanta dhe fëmijët kanë qenë sot shumë të lumtur.
Përveç kësaj aktivitetit kartolinave, cilat aktivitetet tjera, çfarë aktivitet në fakt i realizoni, i boni për festën e 7 marsit? A ju mësoni poezi? Po, gjithsesi. Tema e javës ka qenë 7 dhe 8 marsi. Dhe për 7 dhe 8 marsin, gjithsesi se është përpunuar një këngë për 7 marsin, ndërsa një poezi për nënën. Kështu që mos t'i ngarkojmë shumë, se unë në institucion ku punoj është qerdhe dhe aty janë fëmijët e vegjël, nuk duhet t'i ngarkojmë shumë me poezi dhe me këngë, kështu që kemi përpunuar një këngë dhe një vjersh për këto dy festa. Bashku jena këto të këngët dhe të vjershat, sa është e vështirë me punu me fëmijët që do të jenë moshës të vogël, edhe sa është e vështirë ata mi majtë me në këto sa do të me kanë kujdesi për ata. Ide nuk e keni se sa shpejt i mësojnë fëmijët këngët dhe vjershat. Ide nuk e keni sa shpejt ata me 2 thanet mësusës vjershën ose këngën, ata janë gjendje ta thonë. Edhe sidomos tash këtë javë si ka qenë për nënën edhe për mësusën, që kanë shumë të shenjtë, po kanë qenë shumë entuziast dhe shumë të emocionuar, pa asë një ditë prova nuk na vyen edhe i mësojnë të gjitha. Mirë po ne praktikojmë që atë vjerë që e mësojmë nga hëna deri të premtën ja fusim në përçanta, në mënyrë që edhe gjatë vikendit ta mësojnë me prindërit e tyre. Nice, do me thonë vullneti i mirë. Shumë, truri i freskët, informata nuk ka shumë dhe truri pranon shumë shpejt në atë moshë. Unë mundohem që mos t'i ngarkoj shumë e vjersha dhe se nuk është edhe mirë që t'i ngarkojmë shumë. Mirë po, qëka do që qëfar do informacione që t'ju jepsh fëmijëve në këtë moshë janë gjendje ta regjistrojnë. Prandaj duhet jemi shumë të kujdesshëm se se këtu është edhe baza e personalitetit të fëmijëve. Bashkë të kujdesit, ashtë për lidhna dhe të pjesa tjetër e kujdesit të telefonat, të interneti. Sa është i pranishëm internetit ashtë të këta fëmijët që jenë të vogël, jenë mësu, mi pa në për shpia, jenë shumë fëmijët vogël e marrin telefonin e prindit dhe shka hajt me telefonin lujqa të bile mësë lazdra. Sa është mirë me bua gjest? Mirë hitë, sa është. Dhe është shumë i damshëm, sidomos në këtë moshë, është ma mirë t'i qesim diku natyrë, t'i lojmë për lyt, me eksploru, se ma e leta punës është mjep një telefon fëmisë edhe mas mirë i ratot ashto. Shumë qefe kanë gjithë, sidomos këtë moshë është një aktualitet shumë i hidhur, muj me thonë për fëmijët tonë. Në qerë dhe të paktën që ato orë sa porin nuk e kanë atë privilegj fëmijët edhe shumë mirë që nuk e kanë. Po kur shkojnë shpit gjithë valla ankon që mas leti ratojnë me telefona, me televizione e kështu, po nuk pajtohem se është ndomë fëmis, se fëmija mas pari nuk zhvillohet, nëse aj me merë telefona, aj ka me nejt me një qysh në dhomë, ose edhe nuk e sheti, as nuk e një në 2 orë, nështë, 3 orë është në gjendje me nejt ashto. Mirë po fëmija ka nevoj për zhvillim të muskuve, sidomos, edhe fëmijët si që edhe keni mënu resi, por janë të langshëm, po janë kështu jo të fort, fuqishëm, si kur ata që rritën për natyrë ma shumë edhe ka nevoj për natyrën. Po dalim pak prej temës, po me që profesioni juj është pedagogjia, deshta me të pytë vetëm për një detaj se kom vrejt që kohën e fundit edhe është përmend shumë që në përshkolla janë largu pedagog. Një mendim shumë të shkurt, pse janë largu, a nuk janë të domosdoshëm, cila është arsyeja, cili është roli në fakti pedagogit që e bën me një shkollë. Edhe pse dim që përpara ka pas, kanë qenë aktiv në secilin shkollë nga një pedagog, ndërsa tash kanë filluar veç me i largu pothuajse gjithë në përshkolla. Me sa kam informacion. Është shumë e vërtetë që shumica e shkollave nuk kanë pedagog më. Pse i kanë largu nuk muj me ditë, pse i kanë largu se pedagogu për mendimin të amë shumë i nevojshëm. Cili është roli që... Flitet se do të rikthehet, roli i pedagogut është shumë i rëndësishëm në aspektin edukativ. A i merë pjesë në përpilimin e plan programeve, bashkë me stafin tjetër edukativ, qofshim shkolla, po qka do institucion edukativ, merë barën e udhecit, tash ku duhet me zavendësu udheci, shkollës duhet ta zavendësoj atë pjesën e edukative të pedagogut, është këshill dhënës për mësuesin, tash nuk e kanë, faktikisht është nuk e di sa mund të zavendësohet ajo rol nga mësuesi apo udhëheci, apo është ngel ashtu, si duket është ngel ashtu, po shkolla nuk funksionon, nuk është e kompletuar si funksion dhe si qëllim nëse nuk e ka prezent pedagogun.
Po dhe në fakt nëse mësuesi i merë përsipër edhe ato obligime ka me qenë pak ma e vështirë dhe nuk ka me u marë sa duhet nështë ta me nxënësin në orën mësimore. Tu e pas mo parasysh i numrin e madh të nxënësve në për shkollat tona publike sidomos, është shumë e vështirë që ta zavendësoj atë pjesë. Është shumë e vështirë pajtohet. Megjithatë po urojmë edhe po shpresojmë me ndodh ajo që është më e mirë për nxënësat tanë. Flitet se do të rikthehet dhe besoj që shpejt do të ndronë edhe ligji i arsimit të mesëm që të kthehet pedagogu në shkollë sa më parë. Atëherë na po rikthehemi me prek edhe një temë tjetër që është kojshike me 7 marsin, në fakt është 8 marsi, dita ndërkombëtare e gruas. Më trego pak për zanafillën, po them tash edhe të kësaj feste, të e pas parasysh që te na në Kosovë, sikur është gërshetu festa e gruas me festën e nënës. Do me thonë, kanë ardhë me një përfundim që 8 marsi është dita e nënës, është dita e gruas, dita e femrës, krejt, qka ka të bëj me femrën në përgjithsi, është ajo Valentini, një farë formë është edhe si pak një lojshën Valentini, sepse edhe burat ju dhurojnë grave tëne, ose të dashurave lulje, ose dhurat a qëfare do qoftë edhe në këtë ditë. Trego pak për kur është festu për jetë parë që shka ardhë. E 8 marsit qëndron qysh në shekullin e 19. Që atëherë në për gjithë botën, duke përfshirë Europën dhe Amerikën, janë bërë protestat në format të ndryshme të grave për të drejtat e tyre. Kur them të drejtat e tyre, mas pare kam fjallën për drejtën e edukimit, lirisë fjallës, drejtën e vetës, që në atë kohë nuk e kishte gruaja atë në për Europë dhe në kudo në për botë. Qysh në vitin 1914 me luftën e parë botërore, atëherë dhe filloj të festoj 8 marsi, duke e shoqëruar me disa manifestime kundër luftës së parë botërore. Sepse deri në atë kohë kjo datë festohej edhe në ditët e tjera, në ditët e fundit të shkurtit, duke u shoqëruar me cënimin e disa të drejtave në atë kohë të grave. Mirë po, në vitin 1917, në Rusi, kur edhe ndodhi që 2 milion ushtarë humbën jetën, atëherë gratë u qunë në këmbë dhe hynë në grevurie. Që nga ajo datë, mbas 4 dite, udhëheci në atë kohë i quajtur cari, vendosi të japë dorëheqje dhe të japë drejtën e votës grave në atë kohë qeveria përkohshme Rusisë. Dhe nga ajo datë festohet 8 marsi. Do më thonë 8 marsi prej shekullit 19 deri në vitin 1917 në datat të ndryshme, në vitet të ndryshme filluan të qojnë zërin gratë në përbot dhe aty u zyrtarizua ku edhe aty ju dha e drejta e vetës. Në për gjithë botën mandej filloj të festuoj po me 8 mars dhe këtu reflektohet mbi kurajon, mbi veprimet, mbi kontributin e shumë grave që dhanë ndër vite për të drejtat e tyre. Megjithatë prej asaj periude deri tash femra goxha shumë është civilizu, ka marrë të drejta, ka drejtën e votës, ka drejtën e shkollimit, ka drejtën e punës, madje trajtohet njësoj sikurse mashkulli në vendin e punës. Kështu që po du me të pyet, a ka mbet ndonjë prej këtij qëllimi, ndonjë detaj pa u realizu ende? Mendoj ka mbet vetëm si fest, tash ka mbet datë dite shenjtë, se nuk munde me thonë që nuk i kena të drejtat, nuk i gëzojmë të drejtat. Unë pajtohem me juve kur thoni se janë përmbush këto, për shkave që o festu 8 marsi në atë ku, janë përmbush të gjitha të drejtat. Mirë po gratë nuk ndalen, kërkojnë e kërkojnë, kështu që vazhdojmë të festojmë dhe të kërkojmë edhe më shumë. Natyrisht edhe respektin duhet me ju bonë gjdo ditë të zakonshme dhe në 364 ditë të tjera. Kuptohet se tash na e kena edhe presidentën, e cila është femër dhe po të regënë që janë shumë mëse të barabarta. Kjo është një gjas shumë i mirë, po mendoj, jo veç pëse janë feministe, po do me thonë kjo të regonë se sa të civilizum jemi si popull, pavarësisht vujtjeve që i kemi pas. Po gjithsesi, jo, gëzojmë, nuk jemi që nuk i kemi të drejtat, mirë jemi. Albana Asllani bën me dijet që nuk kena edhe shumë kohë, unë dashna me të vetë dhe për fond, a kime cek në ajsan me të regu, me shfaq në ajsan që së kemi pytu në edhe markesat? Unë veç me që jam edhe mësuese,
dhe grua, dhe më keni bërë ftesën sot, unë shfrytëzoj rastin, të uroj të gjitha femrave, kudo që janë, festën, së pari mësueseve, kolegeve të mia, dhe së dyti të dielën, të gjitha nënave, të gjitha vajzave, gjysheve, motrave, të uroj festat, gëzuar. Faleminderit shumë, urime edhe ty. Faleminderit. Po shpresoj që me vazhdu këtë traditën e respektit ndaj femnës, se kemi respekt, është e vërtet që kemi respekt. Faleminderit shumë, Erinja. Faleminderit e juve.